do të shkojnë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin tonë Dëfrim Metasani, pasi në ndajnë pakor nga ndeshja Shqipëri-Spanjë, mirë po detajet të se si po për cilë do të nëjë japi Dëfrimi. Dëfrim, të përshëndes. Përshëndetje nga Düsseldorfi, një duar të kitje në karra në bandë të buqë. E mbytën, e mbytën, e mbani, e o pjanin të rëdë, e është lajnë këtu. Shikore, bojo, shikore, kjo është atmosfera këtu, ndaj Albani që më kërkoj dhe mbrëm, nuk la vend, a i nuk e kupton që unë jam gjithmonë pas personajëve të Europianit të rëdë, por dhe të rëtëshës, rëtëshës sport, rëtëshës 24, rëtëshës 1, gjitha kanaleve, por dhe jetë shqiptare e kudo. Si ndihesh në këto orë që ka ardhur në Düsseldorf, si po të duket atmosfera, a je pak xhelos, a je pak xhelos? Jam xhelos për ty që ke qenë gjithkohës këtu, se në gjithë xhiron që bëra nga hoteli dhe deri këtu ku jemi, çfarë sheshi këtu te bashkia, kam takuar më shumë njerëz se sa takojnë në Tiranë. Ajo që të kam thosh dona. Këtu është plot me shqiptarë dhe shumë pak spanjoll kam parë. Jemi gjithmonë lene për sigurisht, jemi në ndeshje kështu. Ke ardhur po shumë vonja duke gjetur lavura këtu. Ça thua, vonja kam gjetur edhe vlonja. Ja, ti. Po do të thua. Prof Çipria, prof Çipria. Prof Çipria. Çe në vaj italisht kemi. Si është përveç atmosferës, a beson sonte Albanisë të duket? Unë besoj shumë. Besoj te Zoti. Në të skuadrë. E të skuadra, shpresoj që dalë mirë gjithë shka, po t'ja jam t'jallën dhe qunave. Po, afro, nga vini, nga vini, ale. Përshëndetje, vini nga Struga. Nga Struga, një dorë të kitë për Struganë. Struga! Struga! Nga vini ju, afroni, jemi dojtë për dojtë. Struga! Nga vini ju. Nga Hasi. Nga Hasi. Nga Vlora. Nga Vlora. Nga gjithë Shqiptaria. Nga gjithë Shqiptaria. Gjithë Shqiptaria. E kupton Alban, sa e madhe është Shqipëria. Sa ta madhe është Shqiptaria. Kur luan kombëtarja, ne kuptojmë se sa e madhe është Shqiptaria. Sa e madhe është Shqipëria. Shqipëria natyrale, që ka Shqiptarë devotshëm kudo, që sakrifikojnë për kombëtarën e tyre. Të gjithë ta djemë, kanë sakrifikuar nga parat dhe nga gjepi tyre për të nderuar dhe për të mbështetur skuadën e zemrës, që është Shqipëria. Shqipëria! Shqipëri! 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 Edhe një grupë shqiptarë është nga vini? Nga Struga. Nga Struga dhe ju, po ju? Nga Struga. Sa shumë prekazi Kosovës. Si ndihesh me këtë kombëtare, sa jeni knaqur këto ditë? Shumë bukur. Nga vjen nga që? Nga Mynheri. Nga Mynheri. Nga Mynheri, po? Kemi utuar me tute i këtë. Dhe kërë kemi arë të bitë. Me makinë kënë arë, po shumë orë. Të të orë i gjithë, përse duhet të sëmë të kjo skuadë? Shqipëria është zemra jonë. Bravo. Ajde. Ju nga vini? Nga Struga. Po, ju? Nga Vlora. Nga Vlora. Një përshëndetje për gjithë vlonjatët? Nga një vlonjat? Shqipëri! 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 Sa beson Vlora të kontarja? Po, Vlora beson shumë. Të kontarja se ne jemi një skuadër me zëmër, luem e zëmër, na mbështet të tanë. Publiku është forca e kësaj skuadre, edhe ne duhet jemi një. Si që jemi, si e tregojmë në do të mund, duhet ta tregojmë dhe sot. Bravo! Edhe me fitore. Faleminderit, ishin disa emocione që morën me Dudushen dhe tifozët kujgjezi. Pas me ndodhe të zyra e bashkis, institucioni kërësor këtu në Düsseldorf dhe Armando Duka, së bashku me stafin e ti Shulku, Nuri dhe gjithë stafi, kanë patur një takim dhe janë akoma brenda, duke zhvilluar një takim të rëndësishëm, të pritur pikërisht nga stafi këtu në ditën kur këtu është vendosur flamuri shqiptar, po ta shikoni nga larg, kamera operatorit Agron Hoti na tregon flamuri spanjoll dhe shqiptar që tregon që sot këtu do të luhet pak më tepër mandej, do të luhet ndeshja e shumë pritur Shqipëri-Spanjë. Ne do të kemi lidhje të tjera në vazhdim. Taksirat edhe ju që të me dëgjoni shpesh sot, sepse është zëri të tjerve, jo thjesht zëri. Gjithmonë kënaqësi është Dëfrim, por unë do doja të të bëja edhe një pyetje të fundit, ashtu siç janë tifozët e shumë të cilët kanë mbërritur ditën e sotme në Gjermani, ashtu janë dhe pritshmëritë apo jo për këtë ndeshje? Natyrisht që pritshmëritë janë shumë të larta, po të pyesish në 100 vet, 99 thonë që do kualifikohemi.
nuk e di kjo optimizëm, ndoshta edhe nga mënyra se si shqiptarët janë bashkuar, janë bërë bashkë, dhe unë e kam thënë në një lidhje tjetër, pas ditës së flamurit që unë nuk e mbaj mend, por e kam dëgjuar në historinë e Shqipërisë, ndoshta këto ditët e gjermanisë të Euro 2024 kanë qenë ditët më të bukura dhe më të lumtura për shqiptarët. Faleminderit Dëfrim, do të kemi mundësi të rilidhemi sërish më vonë për të tjera detaje. Nderuar, faleminderit juve.